Ja të kemi rikthyer në studio miq, është 23 prilli, dita botërore e librit. Kam kënaqësinë që këtë temë e ndaj sot me Ilire, Zajmi shkrimtar. Mirëmëngjes, e dashur, mirë se erdhën në studio. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. 23 prilli, çfarë ngjësie të jep kjo ditë Ilire? Është një ditë e veçantë, e cila na vendison për vlerat dhe rëndësinë që ka libri në një shoqëri. Jo gjithmonë është një ditë e cila të kujton që kjo shoqëri është shumë e pjekur, është shumë e kulturuar, lexon shumë dhe I kushton rëndësinë e duhur librit. Mirë po me qenë se viteve të fundit kemi vrejt një, është një ndërsta një tendencë në rritje që kjo ditë shënohet ashtu si shënohet në mbar botën, sepse e dini muaj prillit është muaj librit në mbar botën, kështu që ka filluar sa duku do ndoshta të rritjet e shkalla e vedisimit, të shoqërisë për rëndësinë e librit, për vetë faktin që viteve të kaluar organizohet një sër aktivitetesh, edhe ne si shoqëri e kthejmë vëmendjen ka libri, vlerat të cilat ai ofron, kujtoj që është një ditë e bukur, pse jo. E me diell përpara së gjithash sot. Është prilli muaj I librit, duke qenë se kanë lindur, përkatisht kanë vdekur emra të mëdhenj të letërsisë botërore, Shakespeare, Cervantes e shkrimtar të tjerë. Qofsha unë e gabuar, po lexojmë pak sot? Po, në fakt 23 prilli është ditë lindja edhe ditë vdekja disa nga shkrimtarët të cilët ju I përmendet. Prandaj edhe për këtë arsye UNESCO ka vendosur 23 prillin si ditë e librit. Dhe tani nëse ne kthehemi këtu te ai debati që ne filluam që është në pyetjen e parë, ne si shoqëri sa lexojmë, unë kujtoj që I lexojmë shumë pak. Botojmë pak, madje tani në një anketë e cila u botua, doli që Kosova boton më së shumti, domethënë më së pakti në rajon, ndërsa vendi I cili boton më së shumti libra është Mali I Zi, qytetërisht. Përderisa deri vonë ka qenë ajo ka qenë një lloj përshtypje që në Kosovë botohet shumë. Botohet shumë, lexohet pak. Tani me këto anketat e fundit po na del që as nuk botohet shumë, ashtu siç kemi pretenduar e as që lexohet. Ka miliona arsye ndoshta pse lexohet pak. Dhe njëra ndër ato arsyet ndoshta është që ne nuk I kushtojmë rëndësi librit, nuk I kushtojmë sa duhet rëndësi leximit, dhe ajo që konsideroj që është esenciale, se si ne I edukojmë fëmijët ta, ne si nana, ne si prinder, po, ne si mësues, ne si shoqëri, a e kultivojmë leximin si shprehi që nga fëmijëria. Unë kujtoj që duhet filluar prej këtu, pastaj për të parë të mëta të cilat na përcjellin çoftë arsimit të fëmijëve tanë, edhe përgjithsisht gjatë arsimimit dhe gjatë kultivimit të shprehive, kudo që ne jemi, qoftë si gazetar, qoftë si shkrimtar, qoftë si në çdo fushë, sepse natyrisht në çdo fushë kërkohet që të lexojmë shumë. Duhet të ndaj mendimin me ju, kam përshtypjen se një mezomosh ka arritur ta vazhdojë kulturën e të lexuarit, përjashtuar këtu moshat e reja që me zhvillimin e hopshëm teknologjik kanë zvendësuar mbas e leximin klasik me atë elektronik, si mendon? Po, është e vërtet, ashtu si gjithçka tjetër, zhvillimi I hopshëm I teknologjisë natyrisht që ka ndryshuar dhe shprehit e leximit dhe ka ndryshuar qasjet ndaj librit dhe ndaj leximit. Këto moshat e mesme, megjithatë, kujtoj që I kanë ruajtur atë shprehin, sepse dhe libri lidhet me mënyrën se si ne jetojmë, se si ne jemi rritur, se si ne jemi edukuar. Nëse ne jemi rritur me librin, na ka marrë gjumi me libra, sigurisht që edhe tani këtë moshë do të vazhdojmë ta kultivojmë njëjtën shprehi. Megjithatë, moshat e reja tani shumë pak lexojnë, edhe për faktin se pretendojnë se mund të lexohet diçka ashtu në shpejtësi, hapim një faqe interneti, shkarkojmë libra elektronik, e cila kujtoj që nuk është e njëjta gjë. Çfarë mendim keni ju për këtë? Për këtë çështje, zonja Zajmi? Libri elektronik natyrisht që me një farë mënyrë është I barazleshëm me librin tradicional. Mirë po, me gjitha tunë si autore, jam prapjetare e libri tradicional për shumë arsye. Në radhë parë, më pëlqen të dëgjojat erën e ati libri. Ndryshe është e ndjesia që të ofronë kur merë librin dhe shlëtan, e ke pranë. Shpesh herë ato gjërat që I kemi ma afer, na duken më larkë. Kështu ndodhë dhe me librin elektronik, ndoshta kujtojmë që I kemi shumë afer, edhe lexojmë, në anën tjetër e shohim që është shumë larkë. Ajo tjetra që s'paku të onë, thjeshtë të ndikon, më duke që shumë e lodhshme. Sepse na lodhë sigurisht po, ekrani, nëse lexojmë në
këto smartphone, në pajisjet elektronike, qoftë në kompjuter apo në iPad e tjera tjera. Tani, kjo është pak edhe preferencë e zgjedhjeve tona, dikush e preferon më tepër librin elektronik, dikush e preferon më tepër atë tradicional, varet prej shijeve, natyrisht varet shumë edhe prej kohës. Se çfarë ka lexuesi në këtë rast. Ndalemi pak edhe flasim për shtëpitë botuese, duke shumë jashtuar viteve të fundit në vendin tonë, më pas kalojmë edhe në vendet e rajonit, Shqipëri, Maqedoni, Maltëzi, aty ku edhe sipas sondazhit, Malizi pas ka dalë me botimet më së shumti në rajon. Që mendim ke për shtëpitë botuese, si po e bëjnë ata punën, si po I marrin autorët, si bëhet përzgjedhja atyre për veprat, çfarë po botojnë konkretisht? E thash sondazhi I fundit më befasoi, sepse kisha një mendim. Kisha një mendim ndryshe. Në fakt dhënat janë marrë nga bibliotekat kombëtare, sepse e dini që secili libër I cili botohet duhet të kalojë nëpër ato procedura standarde të botimit të librit, duhet sigurohet ISBN-ja. Po. Dhe këto të dhëna të cilat u bën publike kohë më parë dolën nga bibliotekat e Tiranës, bibliotekat Podgoricës, të Sarajevës e tjera, domethënë të rajonit dhe në bazë kësaj doli ky konkluzionet që Kosova na qenë ka fundit në rajon për nga votimet, natyrisht që shumë ka besoj ka habitur jo vetëm mua, edhe të tjera që ti përcjellin këto, gjithashtu befasohet me dhëna të cilat ofrohen me votimet në Shqipëri, sepse kisha përshtypjen që atje botohet shumë. Përkthehet shumë, që është një dallim shumë I madh me botimet të cilat nga gjuhët e huaja, domethënë na vijnë neve në Kosovë. Edhe është e vërtetë që në Shqipëri përkthehet më tepër. Është e habitshme se si me një shpejtësi maramendse botohen sidomos libra të cilat marrin çmime, korrin suksese, janë libra bestseller dhe ndoshta brenda muajit I shohim ato shtëpitë të mëdha dhe të famshme botuese në Shqipëri të cilat I sjellin librat para lexuesve. Kjo ka filluar të ndodhë edhe këtu kohëve të fundit, patëm rastin vitin e kaluar me shtëpinë botuese Buzuku, e cila solli disa libra nga letërsia franceze, gjithashtu solli edhe fituesin e çmimit Nobel Patrick Modiano, I cili pra u nderua me këtë çmim me librin Lulet e Rënimit. Domethënë diçka ka filluar të lëvizet në këtë aspekt në dritë pozitive kujtoj. Me gjithat nëse krahasohemi qoftë me rajonet, qoftë me vendet e Evropës dhe me botën, që jemi akoma shumë larg, botohet pak, përkthehet edhe më pak, për shumë arsye, ndërsa sa I përket asaj pyetjes tjetër, çfarë botohet, ka shtëpi botuese të cilat respektojnë ato kriteret, respektojnë vlerat, libri kalon nëpër ato filtra të cilat duhet kaluar, domethënë shikohet një herë çfarë vlera shofron, a është I arritur artistikisht, sa I përket zhanreve, poezia kujtoj që nuk po botohet shumë siç është botuar përpara. Kjo është edhe debat tani së fundi në panajrin e librit në Leipzig, sepse për habi atje një libër me poezi u shpërblye. Domethënë habiti edhe autorit, po edhe pjesëmarrësit në panajir. Kemi libra historik, libra të zhanrit aventurier, dokumentar, memoare, etj. Etj. Mirpo, ende duhet bërë shumë në këtë fushë. Ato vështirësit me cilat përballen shtëpitë botuese, dhe cilat nuk jam shumë e thirrur të flas në emër të tyre, sepse nuk posedoj ndonjë shtëpi botuese, por megjithatë kujtoj që përballen me vështirësi të shumta, sidomos ato financiare, dhe të përhapjes dhe të promovimit shpërndarjes librit. Kjo është ajo arsye pse ne kemi kaq shumë probleme. Le të mbetemi tek financat, nëse dalim në shesh rrugës nga televizioni Kosovës tazëm në shesh, ose nga shtëpit tona, lere për të hyrë në librarim pas, ka libra që shiten gjitha ndej, por qytetarët pak ndalen edhe I blejnë, sepse qmimi tyre është I lartë, konsiderojnë që është I lartë? Jo, absolutisht nuk pajtohëm me këtë konkluzion për disa arsye. Nëse ne e duam librin, nëse ne duam të lexojmë, si është e mundur që nuk e blejmë një libër, po e zëmë I cili kushton 5 euro, ndërsa jemi në gjendje që ato 5 euro t'i pim kafe dhe lëngje me miqtë tanë. Do të ndërsa nuk është një krahasim shumë I denjë. Dakor, pajtohem shumë, por një libër 5 euro mund të jetë një libër I thjesht poezisht, ta zëm, ndërkaq autorët e mëdhenj që ne kemi dëshirë t'i lexojmë. Për shembull, kushtojnë 18-20. Për xhepin dhe për standardet e një kosovari, besoj që është pak çmim, është I lartë, por me gjithat nëse krahasoj me vlerat cilat ofron libri, unë kujtoj që libri nuk matet me çmim. Sepse është absurde, ne nëse themi një libër kushton 20 euro, edhe unë nuk e blej, sepse kushto ka shumë. Mirë po nuk nisemi prej asaj çfarë ofron ai libër. Nëse për shkakun na duhet neve një libër në literaturë, ku e dijon, për gazetari,
konsiderojmë na duhet neve për punë tona universitare, studimore, etjera, etjera. Me gjitha taj qmimi, me cilën shqitet libri, neve na bëndë pa mundu të arrim dhe taj. Këtu ndoshta është ma i lira i varianti elektronik që përmendëm a herë, sepse ata librat kushtojnë shumë pak. Organizohen prej vitesh aktivitete për të shënuar 23 prillin, si vjet çfarë është parapar, duke që ju jeni sot në një panel të rëndësishëm që organizon qendra e BE-s, apo jo? Po, natyrisht që nuk jam e thirrur të flas tani në emër të zyres Bashkimit Evropian për informacione dhe kulturë, mirë po, me gjithat me qenë se kam qene përfshirë aty në disa aktivitete, do t'i them disa fjalë, si vjetë të rjava I është kushtuar aktiviteteve të librit, aktiviteteve të gjuhës dhe kulturave, diversitetit kulturor, dhe ka filluar me një aktivitet shumë interesant, me një ekspozit me poezit të kaligrafuara të cilat I bëri një kolegi yni, e përgëzoj, besim plana, ka hasur në një interesim të jashtëzakonshëm, sepse ishte hera e parë që bëhej një ekspozit e këtill, dhe me suqar dashë ka pëlqyer shumë kjo. Kjo ekspozit do të qëndrojë hapur deri me 9 maj, dhe ata të cilët nuk kanë pasur rastin të shohin ato poezi, mund të shkojnë atje dhe të shikojnë. Nga aktivitetet e tjera ka shumë interesante, di ishte debati për librin tradicional dhe elektronik. Sot do të jetë një debat tjetër e cila organizohet nga qendra Artpolis për botimet dhe leximin dhe përvojat e Kosovës. Nesër gjithashtu tërkëjav aktivitetesh për të shënuar pra ditën e librit, do të përmbyllet edhe me një debat tjetër përkthimet letrare si diplomaci kulturore. Kujtoj që kjo edhe I vë kulmin gjitha këtyre aktiviteteve të cilat vërtet kanë sjellur njësër autorësh, kanë sjellur njerëz të cilët janë të lidhur në një formë ose tjetër me botimet, me librat, me publicistikën dhe është bërë një punë shumë e mirë sepse për vetë faktin se ne po debatojmë për librin, domethënë që kemi filluar pak të vëdësohemi për rëndësinë e tij. Ilire, unë do bisedoja me ju për orë të tëra, mirë po ka qenë 100 minutat e parapara për këtë bisedë. Shpresoj të takohemi për të mirë gjithë me libra të rinj në të tjera emisione. Këtu në mirë mëngjesi. Faleminderit shumë dhe gëzuar ditën e librit. Faleminderit. Nderuar televizikues, ndiqni lajmet e orës 8, rikthehemi më pas me të tjera materiale.